Mbledhja e kuvendit në vigjilinë e fisës së epopesës sot dëftuan nga kryesuesja e kuisht dhe kryetari i komunës së Sheqer Totaj, nën kryetari i kujtim Gashi dhe përfaqësues nga Kfori, OJQ dhe zyrtar të tjerë. Fillimisht kryesuesja njoftoi se 34 kuvendar janë prezent në këtë mbledhje, duke prezantuar edhe rendin e ditës. Me 28 vota miratohet rendi i ditës. Pika që si zakonisht pika është më e gjatë ngritja çështjeve andaj nga sot, ka filluar edhe matja kohës për diskutim me kusht që kjo të mos zgjatet. Haziz Hoda i kërkoi që të jetësohet monumenti shtatorës ish presidentit Ibrahim Rugova. Një kërkesë, kjo kërkesë është kërkesë për vendosjen e shtatorës së presidentit historik të Kosovës, zotit Ibrahim Rugova në sheshin e lidhjes përballë bibliotekës kënde amerikan në qendër të qytetit Prizrenit. Shukri Quni ngriti problemin e kanalizimit në Nashec, si dhe prirja e asfalti që pëndodh. Është fjala për kanalizimin në një lagje në Nashec, drejtor. Ai kanalizim ka mbetë pa u kry, ka qenë fakt në projekt, por është largu për shkak se nuk ka pas ramje ku është bo matja në atë puset. Qemajle Krasniqi ngriti çështjen e ndarjeve të bashkësive lokale. Në seancën e fundit të vitit 2023, në këtë kuvend është votu kërkesa ime për ndryshim. Nuk kemi kërku që të rritet numri i bashkësive lokale. Mirë po kemi kërku që ndarja të bëhet pak më mirë. Bujar Hasani, në Gjie Memaj, ujësielsi në Luto Klafi nuk po funksionon. Po është një deklarat të tashtë investim të rruga Shuaj Pspaiu, ku po bëhet kanalizimi, edhe një deklarat që duhet bëhet largimi i drujve. Me tonë drejtë këtu më dohë shumë interesant se edhe një ashtë qëtim, se rënjet po e, si me tonë, për prishkën kanalizimin edhe këto rjetin nën të kësorë dhe po dukon mundru. Ujësielsi në fshatin Luto Glav nuk po funksionon. Uj nuk ka. Kam kërkuar që të dilet në teren së bashku me personat përgjegjës të hidroregionit për të verifikuar apo konstatuar se ku qëndron problemi. Florent Uka i ngriti rastin për intervenimet në disa rrugë, edhe rastin e klubit futbolistik Liria. Ne si LDK kemi reaguar për gjendjen në infrastrukturë duke pasqyruar edhe me pamje, sidomos gjendjen në rrugën e Sarajëve dhe në rrugën e Ulqinit. Është për çudi se si rruga e Sarajëve është lënë në agjendje, kur e dimë që ajo rrugë është edhe e rregulluar dhe është e mbi ngarkuar. Tajarë Susuri kërkoj që rrugët e asfaltuara të punohen me material më të mirë dhe disa projekte të tjera. Rruga nga Teaja deri te pompa Arbria, e cila është si rruga më e shkurtër e cila lidh qytetin me autostradën, u lëshua në përdorim para disa muajve. Dhe ishte një lajm i mirë për të gjithë. Po del të jetë rruga e cila do të ketë jetëgjatësinë më të shkurtër. Për arsye të punimeve shumë të dobta, jo cilësore, nga se po ka arnime të përditshme. Pse këto arnime, kur drejtori Qel Lamaj kishte deklaruar se ai bazohet në matje gjeomekanike. Tani po del se këto matje gjeomekanike pas kanë qenë mashtrim. Ndryshe nuk arnohet rruga çdo ditë. Për më keq, kryetar, juve ju kanë mashtruar. Ju kanë qitur para medjave dhe jeni prenoncuar se kjo rrugë është me standard. Shqipe Shatri shtroi disa pyetje për kryetarin e komunës. Në dy vite udhëheqje me komunën, si kryetari komunës, a keni realizuar ndonjë projekt konkret publiko-privat në fushën e zhvillimit ekonomik, përmes të cilit komuna do të përfitonte zhvillim ekonomik dhe hapje të vendeve të reja të punës? Bajram Kastrati ngriti çështjen e qenëve endacak. Kam një pyetje tjetër për drejtorin e bujqësisë. Ka shumë qenë ndacak në qytet, me sa di është një strehimore që nëse njoftohen, për ndonjë qenë vinë dhe tërheken për ta sjellur në strehimore. Pyetja është sa duhet njoftuar pa tjetër për qenë që duhet me i tërhek, apo ndoshta edhe vetë këta duhet të ndërmarrin masa, pasi ka shumë të tillë në për qytet, në për rrugë të qytetit. Ymran e Fusha paraqiti disa kërkesa që lidhen me tabelat informuese. Në qendër të Prizrenit nuk kemi tabela informuese për monumentet historike. Mundësisht tabela të vendosen në afërsi të urës së Korit dhe të sheshi i lidhjes së Prizrenit. Karanfela Gjillari tha se komuna e Prizrenit nuk përfiton për shkak të mos efikasitetit. Nga 10 memorandume bashkëpunimi, vetëm me Ministrinë e Pushtetit Lokal, 8 i keni të dështuara.
nga paftësia për realizimin e projekteve. Prognozën e qytetit, me të vërtet, përveç se që po dëmton bizneset, po shkojnë edhe investime të kota, mirë kishte qenë që të mirë një vendim, mirë që do të kryhet kjo punë pas pak për një 10-15 vite, mos të hiqen ato kocka prapë. Në këtë kuvend është votuar një rregullore për ndarje të çmimeve qytetar nderi, dekorata, tituj dhe çmimin Xhevat Berisha. Është çmim që ndahet nga drejtoria e arsimit. Pse nuk ndahet ky çmim për punëtorët e arsimit? Gjithmonë duke u bazuar në nenin 9, çmimi Xhevat Berisha. Në kesë prej nonave, emrin list ju ka dalë që i kanë fitu mjetët, mirë po në përgjirë logari nuk i kanë. Kështu që e di që komisioni është i formun, letë mirët më këtë çështje. Do të të ankeset ato që i kanë që nuk i kanë marë mjetët. Një zot i shtëpis investon në prioritete, duke lën hapsir dhe radh edhe për prioritetet tjera. Pamja dhe investimi që është bërë në pjeset më të frekuentuara të qytetit, është për të admiruar dhe duar trokitur. Ky ndryshim dhe gjallëri që është dhënë qytetit ka qenë një ndër punët më të duhura, sepse kjo pjesë krijon përshtypjet e para për qytetin tonë nga mira vizitor. Petrit Hoxha Ilir Gashi, lidhur me vaksinimin e qenëve endacak pasi që posulmohet qyteti. Kemi vizituar dy organizata në komunën e Prizrenit, Hendikosin dhe Shoshatën me të shurdhëve dhe kanë kërkesa ndaj komunës, i shkon mirë që të realizohen këto kërkesa. Duke i kontroluar marrëveshjet, kontratat me lokalet, me përfituesit e lokaleve komunale gjatë thirrjes ankandit publik që është kryer vitin e kaluar, vërejta se njëra nga këto lokale nuk ka kontrat dhe është duke u shfrytzuar pa kontrat. A jeni në vedije për këtë rast, nuk do të ceki as rrugën as emrin e lokalit që mos ta dëmtoj biznesin, mund të jetë faj ose jo i tyre, por është një pronë që shfrytëzohet pa kontratë. A ka edhe prona tjera që shfrytëzohen pa kontratë? A mund ta kemi një raport nga sektori pronës për të ditur se çfarë gjendje janë pronat komunale, pra si shfrytëzohen ato? Në veçantë uroj drejtorin e punës dhe meqenies sociale, për shkak se në këtë drejtori në vërtet pres punë pas 2 viteve, uroj që drejtor të mos keni fatin e dy ish kolegëve para prakse, pa këtë një të qoni mandatin deri në fund të mandatit të kryetarit, nga se në këtë drejtori në vërtet kanë ngesur pa realizuar shumë projekte. Drejtor, kështu kam parashtruar këto dy kërkesat edhe në seancat e kaluara, ku është në marketi Konat, përballë në Eurofut, aty po kërkoj që të bëhet një hapësir për kalimin e njerëzve, domethënë zebrat, për arsye se aty janë plot banesa që po çarkullojnë në ato hapësirë dhe prej ato banesave deri te Abi Qashia gati 500-600 metra ndoshta nuk ka zebra. Drejt për drejt diçka ndoshta ka kaluar personale mes meje dhe Karajfilit duke më akuzuar pa të drejtë e për hir të njoftimit të drejtë të opinionit edhe argumentimin ndaj asaj që po shpiv ndaj meje dhe gënjeshta që i drejton nga unë, do thotë do t'i argumentoj. Fjala ka të bëjë me disa lokale, sipas tyre që unë i konfituar një ose antarët e familjes tim një 6 edhe plus një 3 tjerë, kjo gjë që nuk qëndron hiç. Kanë qenë dy thirrje publike të ankondeve të hapur me datë 30/12/2022 edhe 26/2023. E drejta se cilë qytetar është me marrë pjesë në një ankan publik, a i cilë jep çmimin më të lartë, pasi ti plotëson dokumentet e fiton të drejtën e marrjes, është çdo sen është ligjore. Unë jam bazu në shpalljet e kuvendit komunal që i kanë bërë përfitusit e lokaleve pronë komunale. Aty e mbazu, ku nuk përdu me përmend emna, po me mbijem në kastrati dhe e dini fort mirë kush është, aty definohet sakt përfituesit e këtyne lokaleve. Kur punësohet një antar i vetëvendosës, një familjar i tyre, thirrën në emër të cilësisë ose në emër të ekspertit. Kur punësohet një qytetar tjetër, me një anë ky zvon. Kur i punësohet gruaja e një kuvendarit këtu, janë rregulla duhet më shukat. Po këta po më duket më mirë e kanë ti sulmojmë sa s'na kanë sulmu.
Do thot mbrojtja më mirë ty në ti son mund folëm. Faleminderit zoti Kastroti. Lutem vetëm që edhe i meta bosh më ia dërgu, më ia dërgu në mënyrë zyrtare, do thot kontratat kush është i shfrytzu. Edhe jam i gatshëm për dorë me kap me çuna për lokalet këshire kush ato të shfrytzu ato. Se institucioni konkursit tuaj për drejtor e sekretar shkollash ishte devalvuar në mas ekstreme. Të gjithë e keni ditur se kur do të punsoj mësimdhënës në një shkollë qoftë në fshat apo në qytet. Vetë subjekti juaj i përgadiste edhe kandidatët edhe kundërkandidatët. Keni pasur premtim që gradë do të kenë hapsirë në qeverisjen tuaj, po ashtu keni pasur edhe kampanjen brenda partiz 50-50, tash kur përshoj ekzekutivin nga 13 drejtori, vetëm 2 gra i keni. A nuk pas ka për dëkëja gra të zoja të cilat mund të menagjojnë do një drejtori? Na putu za po usku i za putu në vësela. Zamolio bih sve građane da ovo ne rade više i naravno inspekciju da preduzme šta treba da preuzme. Mislim da to će koštati mnogo manje nego dobit koju imamo od tih projekata i novac koji treba da preuzmemo od vlade Kosova, odnosno od određenih ministarstva. I ndëruar kryetar, sa i përket masimit të klubi futbolistik Liria e përmendi edhe Florenti, besoj që e ki obligim të na përgjigjesh, më kam pyetur edhe disa herë më herët. Sot e përsëriti Florenti, po e përsërisun edhe njëherë që qëllimisht që të marrim përgjigje nga ju, çka po ndodh me klubin futbollistik Liria, pse ka ardhur në këtë gjendje dhe askush nuk jep përgjigje për gjendjen në cilën është klubi futbollistik Liria, është klubi i qytetit, edhe secili qytetar i Prizrenit dëshiron ta shoh në lartësi më të mirë klubin e futbollistik Liria, sepse është klubi vetëm i qytetit që garon në një garë kaq lartë si është Superliga e Kosovës. Edhe është gjyna, edhe është përmarrë se qyteti i Prizrenit, qyteti i dytë më i madh në Kosovë, e ka në këtë renditje tabelare klubin e saj të zemrës. Kryetari Tota e falenderoj për ngritjen e disa çështjeve lidhur me shtatorën e Ibrahim Rugovas. Do të marrim me prioritet. Pastaj për disa nga pyetjet e parashtruara, tha se buxheti miratohet me kohë, kurse rreth punimeve në rrugë, ku punohet edhe ka pengesa, pastaj edhe disa pyetjeve i u përgjigj. Edhe pse ju ka drejtuar kuvendit, po ju ka drejtuar edhe kryetarit të komunës kërkesa për vendosjen e shtatorës presidentit historik të Kosovës. Do ta trajtojmë me seriozitet nevojshëm. Edhe me prioritet do ta marrim, mi por nuk është veç çështje e kryetarit, po është çështje e kuvendit, edhe çështje e eventualisht e votimit. Mi por mendoj që është propozim me vend. Edhe në ndërkohë do të kemi konsultime bashkë me juve dhe me gjithë thjerët rreth kësaj çështje. Këtë po konsideroj që kemi bë relativisht mirë atë. Tash ndërpremja rrugëve për shkak të punëve. Normal që kur punohet edhe bëhen ka pak pengesa. Kur ka probleme në kanalizime, kur ka shpërthim të gypave, duhet me rregullu dyqysh. Nuk halas kemi mri në një teknologji e cila për inalsis 7500 metra e rregullon kopush në tokë kretë edhe mësë më prejkë, kur gjë mësë e bëhen asë një pluon, asë një sen. Metodat që i përdorim na, jonë duhet me grëpu, me qelë, me rregullu edhe me mbyllë apet. A ka mundësi mu kry ma shpet edhe ma mirë, besoj që po. Po ka 2 herë, ka 3 herë, në varësisht për nevojave. Ndërpremja asfaltit nuk është e preferueshme, mirë po është e domosdoshme. Këtë shka mujë më bonë na është me pas planifikim dhe koordinim matë mirë mes të 2-3 organizatave, në mënyrë që në qofse duhet mu prej një asfalt ose mu qelë një grupë, mësë ndodhë 2-3 herë, po të ndodhë një herë, po besoj që ka pas përparime edhe në këtë drejtim, edhe në suksesi është një përmirësim i vazhdueshëm, një kontinuitet i vazhdueshëm. Dikush e përmendet ata duhet më pas çësje serioze. Mos krymja një punëve nuk do të thotë se nuk ka çësje serioze, po do të thotë se s'ka mundësi, s'ka resurse, s'ka mjete financiare, se buxheti është ai që është. Pastaj drejtoret për katës ju përgjigjen pyetjeve të kuvendarëve, fillimisht të Çeli Lamaj i u dha përgjigje kuvendarëve. Nuk pranon me një pëlqim të bëhet prerja ndonjë asfalti, kërkohet leje ndërtimi, bazë leje ndërtimi kryesisht shumicën e rasteve, vetëm aty kur nuk ka mundësi kërkohet që të futen në rrugë, edhe të bëhet shpimi edhe dilet në anën tjetër. Në atë rast domethënë na japin pëlqim që ka mundësi për mu kyç në kanalizim apo në ujësjellës, po gjithmonë në shpime në rrugë, vetëm raste kur nuk ka mundësi. Po lejet tani dërgohen të gjitha në drejtorinë e urbanizmit, e cila i kërkon pëlqimet jo vetëm prej nesh, po edhe prej institucioneve tjera, Keci, Posta, Hidroregjioni, që mos ta shkatrojmë në infrastrukturë tjetër.
Bëjarit ta sërëj, unë kom sërëu disa herë rrëth projektit e kafe vez, vetëm për edhe një sërëm. Në vitin 2022, ma e në mend, në vitin 2022 ne kemë ba renovimin e unazës së qytetit. Kurse në vitin 2023 kafeveja gjermane përshkak problemeve të impiantit që nuk shkojnë ujë natë zeza, ka bënë një incizim detal të gjithë kanalizimit në territorin urban të komunës së Prizrenit. Edhe i kanë dalë jo vetëm kjo rrugë që la ka punuar, por edhe shumë rrugë tjera. I kanë rezultuar që këto kanalizime janë mjaft të dëmtuara.